Ministria e Financave ka hequr përgjegjësi nga vetja sa i përket ngritjes së vlerës së tatimeve në pronë. Vetë ministri këtij dikasteri tha se kjo çështje është rregulluar me ligj, derisa mohojt këtë nënshkruar diçka që do të arriste tatimin. Çështja e tatimit në pronë është ligji i kaluar në vitin 2018. Pra bëhet fjalë për një ligj që tashmë është në fuqi. Ministria e Financave s'ka marrë asnjë vendim, asnjë ndryshim ligjor, unë si ministër s'kam nënshkruar kur asgjë për të rritë tatimin, siç po pretendoni ju. Domthonë, shkallët tatimore i përcaktojnë komunat, kurse Ministria e Financave ka obligimin ligjor për me i asistu komunat me bë vlerësimin e pronave. Por kjo përgjigje nuk i pëlqeu kryetarës së komisionit Hikmete Bajrami, që dikur mbante postin e ministres së kësaj ministrie, që vazhdoi akuzat në drejtim të Muratit. Ju e keni ngritur bazën e tatimit, mftoni të ju e keni ngritur bazën e tatimit në pronë. Andaj situata nuk i pëlqeu ministrit, saqë la sallën e komisionit ku ishte thirrur të raportonte për krejt diçka tjetër. Duke bërë politik. Ju jeni ai, i cili e keni asnjë listë të top. Muratit në mbrojtje i dolën edhe kolegët partijak, por opozita zor që bindet. Sqarimet e ministrit kanë shumë të qarta. Mirë, po pse keni qef ju me bo politik, me gjithë se cilën çështje është diçka tjetër. Diskutimi për pak kohë vazhdoi edhe mes deputetëve. Mendoj se tema më e rëndësishme edhe është përgjigjja më e rëndësishme për qytetarët e Kosovës, në veçantit komunës Prishtinës, për ta ditur cili është rivlerësimi i pronës. Por nuk është hera parë, është shumë herë që ju do të të e shfrytëzoni ose ke shpërdorni mundësinë që jeni kryetari i komisionit, që takoni drejta me fund fillim edhe i merrni gjitha akuzat që keni me më bëj. Ndërkaq për temat që u desh të flitej sot, ula të diskutohet ditëve në vazhdim. Respektuar rendin e ditës, sepse ka çështje aktuale për